Do të ecim me të tjera zhvillime duke folur për banorët e Imarës, të cilët janë mbledhur sërish në një protestë. Sipas tyre, kjo është e fundit kundër krye bashkiaku të Gjergji Goro, pasi ai dha përgjigjen e tij dhe u pozicionua kundër qytetarëve. Banorët e Imarës janë mbledhur përsëri në një protestë e cila sipas tyre është e fundit kundër krye bashkiaku Gjergji Goro, pasi ai dha përgjigjen e tij dhe u pozicionua kundër qytetarëve. Protestuesit u vendosën ashtu si dhe më herët përballë bashkisë, ku me pankarta në duar hodhën thirrje se nuk do të lejojnë asnjëllojnë ndërhyrje në tokën e tyre nëse nuk do të regjistrohet prona dhe të shpronsohen. Sipas kreut të Omonia Fredi Bileri, e lidhi me një debat brenda ambienteve të bashkisë ku një prej protestuesve që po filmonte ishte tentuar t'i merrej celulari dhe është fyer. Ai ka apeluar për qetësi dhe mos t'i bien prej provokimeve. Kreu i Agjencisë për mbrojtjen e tokave të Bregdetit, Nikollaç Neranzi, i cili u shpreh se jemi këtu për të treguar të vërtetat e opinionit publik, se nuk jemi mbledhur për fushat elektorale, por nëpërmjet drejtuesve vendor me orkestrimin e kryeministrit Edi Rama, duan të na grabisin pronat, si dhe të bëjnë një genocid. Prandaj e vetmja gjë që i themi, larg duart nga pronat tona. Neranzi ka theksuar se ky tubim do të jetë i fundit përpara bashkisë, pasi nuk e meriton Gjergji Goro të rrim poshtë dhe ta lusim. Sipas Nerancit, në një takim që ka pasur një përfaqësi e banorëve, Goro vërtetoi që do të na shkatërrojë shtëpitë tona dhe i vëmë në shërbim të kriminalëve. Neranzi ka hedhur akuza në drejtim të kryeministrit Rama se kërkon të fusë në një luftë civile, ndërkohë që theksoi se do të mbrojë me kokforci pronat e himariotëve. Ne jemi këtu për të mbrojtur pronat, për të mos na i marr grabiçarët, sepse jemi në pronat tona të trashëguara. Ne do të ndjekim rrugës institucionale, ku një prej tyre është edhe prania avokatit të popullit në një grup ekspertësh, ka shtuar Neranzi. Pas protestës, pjesëmarrësit janë drejtuar në shëtitoren e qytetit për të treguar investimin e shëtitores, i cili në rast dallgësh dhe në kohë të keqe, bën daljen e kanalizimeve në rrugë.